Bisha në Hën është një shfaqje cila premierën e kishte në vitin 2019 në Teatrin Kombëtar të Kosovës. Pas 3 vitesh rikthehet në po të njëjtin institucion për shkak të temës që trajton, mesazhit që përcjell, por edhe kërkesave të shikuesve. Sigurisht për këtë shfaqje ne do të flasim me ideatorën, me organizatorën dhe me aktorën e këtë shfaqje, Vlora Nikçit, të cilën e kemi në studio. Përshëndetje dhe mirë se erdhët. Përshëndetje, mirë se u gjeta. Së pari, po vjen mirë që është rikthyer shfaqja në teatr, një ripremierë ishte ditë më parë. Si shkoi rikthimi i shfaqjes pas 3 vitesh? Shumë vështirë, Abaz. Shumë vështirë shkoi sepse ne e dham për herën e fundit, në fakt ishte edhe shumë shkurt pak para pandemisë. Teatri Kombëtar mbylli repertoarin e tij me shfaqjen tonë dhe me mendimin se do të shkojë një vit dhe kam u dhënë shfaqja ose 2 ose 3. Dhe pastaj na kapi pandemia të gjithëve, edhe si e papritur se ishte dhe u mbyll gjithçka dhe shfaqja, kontrata, gjitha skaduan për shkak të pandemisë. Dhe Këshilli i Ri i Teatrit Kombëtar për shkak të misionit të shfaqjes e riktheu shfaqjen tonë në Teatrin Kombëtar, gjë që i falenderoj shumë. Dhe pasaj kuptohet pas 2 vjetë të gjysë, atëherë fillon provat që nga pika e parë, sepse shfaqja natyra e saj, dinamizmi, delikatesa, detaje shumë të rëndësishme të saj, i duhe një provë vërtet intenzive dhe me një kohë pak më të gjatë. Kështu kem fillu prova 2 muaj ditë resht intenzivisht, pa dalë kur prej teatrit, aty edhe unë bakilë, se isha shumë më e bukur para pakisht. Edhe pastaj shumë rëndësishme dukesh e mirë. Edhe pastaj me prova të mëdha, intenzive me kolegët e mi, atëherë ja dolëm, por çka është rëndësishmja, ja dolëm prova të mëdha edhe për shkak se në shfaqje erdhi edhe profesori ynë Enver Petrosi, i cili luan zotrin, që kemi një nder të madh që profesori Petrosi u bashku shfaqjes tonë për arsye të misionit të saj, ka pëlqyer tematika e saj që ne apim dhe u bë pjesë e jona. Po ashtu kemi edhe një aktor të ri Edlir Gashin, i cili luan Vincentin. Prandaj krejt ky ndryshimi i aktorëve, pandemia na bani sikur të futemi për herë të parë në këtë projekt. Por ishte i njëjti, por puna u dasht me u dhanë si prej fillimit dhe për këtë arsye e quajtëm ripremierë. Sigurisht dhe po kthehem pak tek viti 2019. Ishte një shfaqje e cila u diskutua shumë, u mirëprit prej audiencës për shkak të mesazhit që përqen, por edhe për shkak të prezencës në skenë të zonjës Vasfia. Po. Shfaqja kisha nisë kështu si prej fillimit, si kronologji me spjegua. Shfaqjen e ka shkru Richard Kalinowski. Është një dramaturg i njohur amerikan i cili ka një prejardhje armene. Ai me këtë dramë është i njohur botnisht, pikrisht me këtë dramë, sepse copëzat dramës janë të vërteta, që ka ndodhur në luftën armenë-turkë në vitin 1924. Ata kanë gjatë lufta me armenët dhe turqit ka gjatë shumë se kjo e jona. Dhe kështu që ai ka shkruar për tragjedinë e popullit të tij dhe për dhunimet, vrasjet, masakrat e gjitha. Është tragjikomedi, vjen të qeshës dhe të qash me tragjedinë e madhe që ka ndodhur atij populli. Për këtë arsye, me të lexuar këtë dramë, jam ndi obligative si aktore me vonë skenën tonë, sepse është krejt çka i ka ndodhur popullit tonë. Dhe bashkë me Armen Balokun e kemi marrë si iniciativë, si ide dhe kemi vu bashkë me Ministrinë e Kulturës atëherë me Teatrin Kombëtar. Dhe çka ka qenë interesante, gjithçka bas ka ndodhë rrjedhshëm, pa insistim, pa. Dhe ma në shfaqje ka menduar është mirë të përkujtohen gratë e përdënume, martire dhe dëshmore të kombit. Dhe duke provat kanë gjatë shumë, gjatë prova kam thënë, o, që në ka një pjesë aty që thëtë, roli kryesor nuk jam e përdhunua unë, për motra ime në këtë mënyrë, edhe në gjarja që tërgoj ishte pikërish në gjarja Vasfie Krasniqi Goodman, e cilën e kemi po e dëgju në për të gjitha mediat, edhe natyrshëm për thënë, Vasfia duhet të jetë pjesë e jona, sepse ne po flasim për në gjarja në saj që ka i ka ndohë, tragedinë në saj. Edhe më të fol me Vasfien dhe me atërgu misionin tonë, qëllimin e shfaqjes, Vasfia me njëheru bo pjesë e jona. Dhe që ka ndodhi pasaj, me prova intenzive, kërkova, i takova gratë e përdhunume, sepse me njëherë morën vesh për misionin e shfaqjes, ishin shumë të interesu me ditë
qka ne po përcjellim për mes skenës. Dhe me të u takuar me ato gra, shumë zonjat, ato një dit prej ditësh në teatrin kombëtar, por ta vjen në skenën të Lor, ke një kese, është për ty nga disa njerëz anonim dhe i marë aty e lexoj një letër, thot Vlora, ne jemi përdhunuar me këto rroba edhe ne dëshirojmë që në skenë ti vesh ato. Edhe për mua ka qenë një emocion, një mërzi shumë e madhe, sepse është shumë shtirë të futesh në rrobat e tjetrit, po vetëm atë kur futesh në to, ti mund ta kuptosh dhimbjen e tjetrit. Bili ne e përdorim si fjallë të futu në robat e tjetrit për me kuptu dhimbjen e tjetrit. I mora ato tesha, i ruaj shumë fanatizëm dhe i veshë në shfaqe. Qka tjetër, zonja Ferdonide, Ferdonia e nga Gjakova, ka sjellë palton e burit të saj, cili është vrarë në luftë, që ka erun si dritët e syve dhe e ka sjellë në shfaqen tonë si shenjë për me i kujtu martire tanë. Atë vesh aktori Armand Baloku. Pastaj kemi shenja të dëshmorëve të kombit tonë, të cilët familjet të tyre kanë mbrur rrëp, dorz, çantë, diçka tjetër, të cilët krejt aktorët të shfaqes i bartim ato me shumë krenari dhe me emocion. Çka është tjetër rëndësishme, gjithë ne aktorët kemi përjetu luftën. Pastaj roli kryesor ka përjetu, ka qenë jashtë vendit si refugjat i luftës, gjë që unë e kam përjetu një gjatë të tillë. Është shumë interesant, Aba, gjithçka që ka ndodhë në shfaqe, dikush prej nesh në shfaqe e ka përjetu vërtet. Pra ndaj shfaqa po përqon shumë emocion. Po tash, qka tjetër, ne në shfaqe kemi në audiencë shumë gratë përdhënuara, të cilat në shkruajnë pas gjithdo reprize, në shkruajnë njërë anonime. Pra ndaj ne tani nuk e dim me që në Kosovë ende ka shumë numrat përdhënuar gra dhe bura, si të mos, dhe nuk e dim cilët janë ata në mesin tonë, atëherë ne kemi vendosë se gjdo natë në shfaqe të del një person, qofta i që ka kontribu për martirët, dërshmorët dhe gratë përdhunua për vendin tonë, dhe të thotë, për shemën këtë rast, unë jam Abazi, një nga 20.000. Unë jam Vlora Nikqi, një nga 20.000. Unë jam Aj, një nga 20.000. Unë jam Ben Apolloni, një nga 20.000. Kështu që duhet se cili prej nesh, ne nuk e dim cili është ai. E qka është ka ndodhë kjo ma interesant është se na kanë konfirmuar edhe njerës rëndësishëm të institucionëve tona të cilët dëshërojnë të jenë pjesë e shfaqës, dëshërojnë të dalin, thonë, unë jam Filan Fisteku, një nga 20.000, sepse ne nuk e dim cili është e cili nuk është. Kjo ka qenë kërkes e grave të përdhënuara. Ato muam kam thanë se vetëm dhimbja kur merë fuqi dhe kur fjala jo ndel botnesh dhe gjohët në publik, ne shërojmë ata. Kështu që kemi lidh, kjo është në shfaqen e fundit që u dha të premten, ka qenë Ana Di Lejla. Ana Di Lejla është profesoreshë lëzë ndërkomtare në fakultetin e New Yorkut. Ana ka 20 vite që merët me luftën tonë, me dëshmore tanë dhe me gratë e përdhënuara. Pra ndaj është ka qenë veni saj special me të njësur të kësaj misjon, këta i shfaqe me këtë misjon të kemi Misafire Hanën. Pra ndaj e ka dhe medaljen prezidenciale të merita. Pra ndaj e ka dhe medaljen prezidenciale është e vërtetë dhe Hanëa u emocionua shumë se e vërtetë Abaz kush për del në atë pjesë dhe për vetë dorën në mua dhe për thëtë edhe unë jam për emocionuat shumë se gjithmonë në krapë e ndjej një dridhje të asaj dore. Edhe Ana u emocionua shumë, bile kërkoj tha të flasë anglisht, apo italisht, apo shqip, se Ana i fletë të tre gjuhët, dhe ne i kërkuam italisht, se thamë nuk do të kemi ndoshta dikën nga Italia, sa është gjuhë e Ramës, sa është italishtja, a ju tha tërë po i bëjtë të dyja, italisht dhe shqip, kështu që e bëri edhe na emocionoj të gjithë. Sigurisht, përbesoj që është përgjithësi shumë e madhe, të marrësh bisupe një shfaqe që trajton këto tema. Sa je friksu në fillim kërë ki markë të iniciativë? Them drejtë në fillim më ka dukë fare e thjeshtë. Pse ka i herë them, a jam shqiptare, kam përjetu luftën, a që ma mirë jam edhe aktore, shumë në letë duhet unë të avënë nësë kemi rol të tilë, në një misjan të tilë. Vetëm duhet i dëgjoj fillim i shdimbjët e mija, se edhe unë e kam pritur luftë, edhe unë kam familjarët e mi, të cilët kanë vdekë për këtë vend, kështu që
nuk mendoj që është vështirë një aktore. Përgjithsi, një profesionist që në këtë rast edhe e përjeton në vendin ton. Hiç pas më përjetu. A ka përjetu populli diçka që tragjike? Si artist mundesh më një herë me kap emocionin e tillë. Çka ka qenë vështirë? Ka qenë vetëm një tehnike. A cila pjesë i bën më mirë asaj kategorie? Sa është më starojmë është diçka shumë ndjeshme. Unë jam grua vet. Dhe gjithmonë them, derisa ajo është përdhënu ma tej, koj shi meje, veçëm kam mbrojt mua më smart pak minuta më ktej. Doma nuk e dim cili është e cili nuk është. Prandaj, kjo ka qenë ma e vështirë, ka qenë mënyra e plasimit të në sken, apo ja qëlloj një farë mënyrë, mos po e lëndoj dikën. Po me që këto gra o bon pjesë e imja, kështu shoqërisht, profesionalisht, si grua, si gra, që është ma e bukura, me folë si gra. Për dhimbjen tonë, atër u bo shumë ma e letë, sepse gjithë qka ato kërkonin prej meje. Në nësë kisha nevoj më mëndu më shkollë, mëndu në atë ditë, vetëm ato më thonin mua, shiko, këta mënyrë është ma e bukur për ne. Edhe okej, okay, ashtu do t'ja bëjmë. Po, vërtet, pak dhimbje ma dhe me dëgju shumë tema, sepse kom kujtua se di gjithë qka për luftën tonë, por jo. Shumë informata nuk i kisha dëgju as njëherë. Sonte do t'jetë një tjetër reprizë kësaj shfaqe, por më interesant të di, do t'keni mundësi që të udhëtoni edhe në për qytetet të tjera të Kosovës, se jashtë Kosovës për të prezentuar këtë shfaqe me këtë temë, edhe me këto emocione të cilat po i përjetojmë edhe gjatë kohës, apo i dëgjojmë edhe pa qenë fare në shfaqe. Po, shumë rëndësishme kjo më ndodhë, sidomos në për krejt qytetet të Kosovës, edhe je kam shumë interes më ndodhë kjo dhe shumë dhe doja që në ato qytete ku shkojmë të involvohen njerëzit që janë të rëndësishëm për atë pjesë të ati qyteti. Sepse o shumë rëndësishme për këto gra, i kanë disa njerëz të si le admirojnë. Kur ata njerëz futën, thojmë dhe unë jam me ty, këto gra njëhen më mirë. Pra ndaj është shumë rëndësishme të ndodhë kjo, të kjo duhet biseduar me teatrin kombëtar, dhe duhet të marrë vendim nga ata mes të dyve. Po shumë rëndësishme dhe e kemi mendu të ndodhë. Kjo është pak e zorshme për ne, por duhet të ndodhë pa tjetër. Zora, faleminderit shumë për kohën tuaj në këtë ditë, cila padyshim që është shumë e prekupuar për juve me shfaqen, e cila do t'jepet premierë në orë, reprizë në orë. Do të jepet sonte reprizë në orën 8 dhe dua ta cek që u desh ta cek në fillim po e cek në fund. Sot luftra më e bukur që bëhet botnisht është për mesartit. Gjithçka tjetër po e shihni vetë në Ukrainë është e vështirë, është patetike, zorshme, klasike, ato më nuk e di pse edhe po ndodh atje sot. Gjithçka për mesartit luftohet më bukur, edhe është më rrjedhshme dhe qëllimi është më i shpejtë. Prandaj mendoj për mesartit ne kemi plot çka thom si popull, si vend. Prandaj neve duhet na mungojnë dhe duhet kemi sa më shumë shfaqje të tilla, filma të tilla dhe gjithçka tjetër që e prezanton bukur, në mënyrë artistike, rrjedhshëm, pa insistime dhimbjen e vendit dhe popullit ton. Sepse temat janë të pafundme, besoj. Jo që i kemi të pafundme, por kemi as shumë tema dhe as shumë pa dëgjuar, as të bukura, jo vetëm të luftës, po edhe përpara se neve na ka zgjat shumë kjo dhimbje. Kemi edhe përpara tema që vërtet të pa dëgjuar që më pa thoni një ambasador i unë më pa thanë i huaj këtu në Kosovë pa thanë për ju vetëm tema më shkru është fantastike, as tema interesante, po ne sikur jemi mësu me dhimbje dhe mendojmë që dhimbjen tonë e di gjithkush, jo nuk e di askush. Prandaj është mirë sa më shumë ta vëmë në skena tona kado, film, teatr dhe gjithandej. Kjo është lufta më e mirë për vendin. Vazhdoni të luftoni në këtë mënyrë. Faleminderit shumë. Në mënyrë artistike. Faleminderit.